kur një person vjen në këtë kishë në të cilin Zoti shfaqet, në atë moment Perëndia është duke vepruar në çdo zemër, në jetën e çdo njeriu, në çdo mendim, te çdo burr, te çdo grua. Ju mendoni se vini në kishë, se uleni, se lexoni Biblën apo se këndoni, ose se me raste dëgjoni profeci, ju mendoni se këto janë gjërat e vetme që ndodhin këtu në kishë, por kjo nuk është kështu. Ju nuk e vini re veprën apo mrekullin që Perëndia është duke bërë në jetën tuaj, vetëm nga dëgjimi i fjalës së Perëndisë. Vetëm me leximin e Biblës, Zoti në atë moment është duke ju bekuar, duke ju ndryshuar, ju jeni duke ndryshuar në atë moment mentalitetin, konceptet apo idet që keni lidhur me veten tuaj, lidhur me jetën, lidhur me gjërat apo njerëzit përreth. Pra ju filloni të keni një ndryshim apo një transformim. Ju filloni të ndjeni paqe, çlirim, lumturi, gëzim, ju i ndjeni të gjitha këto, dhe të gjithë këtë kush po e bën, fryma e shenjtë.